Segmenti i Qyqukës Qafploç ka kushtuar në gjithë shtesat e kontratave rreth 260 milion euro, pra rreth 6 milion euro për kilometër. Janë vetëm 43 kilometra Dreqi-Tahaj dhe me 260 milion euro kjo rrugë duhet i rezistonte edhe fundit të botës, e jo më shiu të parë të dimrit. Por në fakt, ne e dim të gjithë që këtu nuk janë shpenzuar as 100 milion euro dhe pjesa tjetër është vjedhur. Kanë vjedhur kompanitë e ndërtimit, kanë vjedhur kompanitë e supervizimit, kanë vjedhur inspektorët e ARSH-s, ka vjedhur drejtoria e rrugëve, ka vjedhur sigurisht Belinda Balluku dhe pjesën e Luanit e ka marrë Edi Rama. Nesër unë pres që s'pak të nxjerr urdhër arreste për këta persona. Belinda Ballukun në cilësinë e ministres së linjës, Gentian Gjyla, ish drejtori i ARSH-s, Hasan Hafizi, drejtues i kompanisë Albavia SHPK, Artan Sako, drejtues i kompanisë 2T SHPK, Izat Saidi, drejtues i kompanisë CEC Ltd, Idajet Ismailaj, drejtues i kompanisë Alpstar, Rok Gjoka, drejtues i kompanisë Gjoka Construction, Artila Ulaj, drejtuese e kompanisë Gener 2, Bledar Starova, administrator i kompanisë Salilari, dhe çdo person tjetër të përfshirë në këta aferë korruptive. E nëse s'pak nuk e bën dot vet, unë nesër do bëj detyrën time dhe do depozitoj një kallëzim penal për sa përmenda më sipër. Edi Rama citoi prokurorin amerikan të Nurembergut, por harroi mësimin më të madh që ai i ka dhënë botës. Ai ka treguar se përgjegjësi kryesor për veprimet e një qeverie është gjithnjë drejtuesi, sepse edhe nëse ai nuk ka patur dieni, është fajtor pikërisht për atë fakt. Por sigurisht që palloshi ynë jo vetëm që ka dieni, por është i përlyer kokë e këmbë në korrupsionin më të përshtirë në botë. Korrupsion që e kanë zili dhe despotët e vendeve afrikane. Ndërkohë, sa jemi si shoqëri, duhet të ndalojmë pak te ky moment. Dikush sot mund të ishte vrarë te kjo rrugë. Lekët që po na vjedhin, shumë shpejt edhe do na vrasin nëse nuk bëhemi bashkë t'i ndalojmë.